Si që dim të gjithë, Sara Hoxha është kosovare, por që është rritur në Londër, ku dhe vazhdon të jetoj. Është e habitshme se si të gjithë ju referuan si vajzë nga Shqipëria, dhe sepse ajo e as lidhri nuk ka reaguar asnjëherë në lidhje me origjinën e vërtetë. Subscribe kanalin Shqipëfy që të sillet reate fundet nga show Bizje Vendor. Por çfarë rëndësie ka kjo që e thash më lart, kur edhe Gjeri, e ëma i Ledrit, ka zgjedhur fjalët më të mira për numsën, të cilën tha se e konsideron tamam pjesë të familjes. Pas ka moment kur Sara Hoxha edhe ngjiet e penduar. Nuk e di pse nuk e kam postuar këtë më herët, por pasi nuk kam asgjë tjetër për të postuar, ja ku është. Pra, me anë të kësaj, kuptojmë të Sara e Ledrit ndjehet e penduar për këtë gjë.